Kam në komunikim të drejtë për drejtë Jerol Aziajn, kolegen tonë në Vlorë, për të kuptuar se çfarë po ndodh aktualisht. Jerola, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, ne folëm për një vatër që tashmë është e fikur, por ndërkohë ka një tjetër aktive, apo jo, çfarë po ndodh? Arlind, përshëndes. Në fakt, ashtu sikur sa theksuat edhe ju, ka pasur një shkëndijë elektrike në një gjenerator pranë një kabine elektrike, e cila është krumbuar plotësisht e për pasoi zjarri është përhapur edhe në territoret përreth saj. Bëhet fjalë për zonën e Radimës, e pikërisht në afërsitë të rrugës nacionale, pas vijës së parë të hoteleve dhe njësive të akomodimin aty. Zjarri ka rrezikuar fillimisht një karburant, mandej është përhapur dhe flakët kanë rrezikuar disa objekte, kryesisht të njësi hoteliere. Ndërkohë, është arritur dhe zaurohet pikërisht në këtë zonë ku ne jemi të vendosur, ndërsa zjarfikset po punojnë në pjesën e pasme kodrinore. Është arritur të vihet nën kontroll flakët të cilët janë afruar edhe rrugës nacionale, ndërkohë që aktualisht zona vijon të mbahet në monitorim nga forca zjarfikset Vlorës dhe emergjencat civile. Zjarri për shkak të erës është përhapur me një shpejtësi të madhe duke përfshirë një territor të gjerë pikërisht kodrës së zonës së Radimës. Ndërkohë të trembur kanë qenë pushues të shumtë të cilët janë drejtuar zonë zonave të plazhit apo edhe rrugës nacionale për të qëndruar në territore të sigurta. Policia nuk ka bërë thirrje për evakuim, duke qenë se në vend ngjarje ishin dislokuar të gjitha forcat e zjarfikses dhe forcat e rendit për të bërë të mundur rezaurimin e situatës në rast se do të kishte nevojë për të ndihmuar pushuesit dhe banorët e zonës. Megjithatë, duket se risku nga banesat dhe njësitë e akomodimit të paktën në këtë moment është larguar. Falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe detajet për këtë ngjarje të minutave të fundit në radhim të Vlorës, ku komunikuam me kolegen Jerol Aziajn.